Edhe mund ngrini dorën. Ka kundër? Jo. Këshilli kombëtar i territorit ka miratuar në unanimitet tre planet kombëtare: planin e përgjithshëm, planin e integruar ndërsektorial për Bregdetin dhe planin për zonën ekonomike Tiranë-Durrës. Plani përgjithshëm kombëtar synon të frenojë zhvillimet kaotike dhe informale në territor, si pasojë mungesës së planifikimit dhe kontrollit të territorit nga pushteti vendor. Gjithashtu do të kryhet edhe një rivlerësim i aseteve të trashëgimisë kulturore dhe të burimeve natyrore. Plani ndërsektorial i Bregdetit ka për qëllim zhvillimin e zonave dhe turizmit. Plani integruar ndërsektorial për zonën ekonomike Tiranë-Durrës, e njohur ndryshe si plani Durrana, ka për qëllim krijimin e kushteve infrastrukturore dhe territoriale për zhvillimin e aktiviteteve ekonomike si një ndër qendrat më të rëndësishme të vendit. Jemi të gjithë të njohur me këtë rrugëtim, i cili ka kaluar përtej mureve të zyrave të Agjencisë Kombëtare Planifikimi Territorit apo Ministrisë Zhvillimit Urban, ka shkuar nëpër qytete, është takuar dhe konsultuar edhe ndarë me grupe interesi, me qytetarë. Planet kombëtare që diskutojmë dhe miratojmë sot, japim fund epokës e informalitetit dhe mënyrës se si e kemi trajtuar territorin deri më sot. Sipas ministrit Gjermeni për planet kombëtare, grupet e interesit, ekspertët kanë dhënë rekomandimet e tyre për një zhvillim sa më të qëndrueshëm të territorit.